Et bota po lufton, me pas barazi dhe free the nipple. Po çfarë barazi më dola aty? Veç pak. Free the nipple, mu pompekon me bota. Po se e kena ndaluar me. Free the nipple është një movement, një lëvizje. Po më dol me këtë botë, çfarë kam? Çfarë? Veç pak. Ngjyra. Shot, çaj të fultë na, do të më mbroj pi moshkëve për çit koment. Po ti po mbroj. Po ti po mbroj se në momentin që i del aty. Po skalidë, po del syti shkojnë. Po du me vesh, skalidë, po du me vesh sot jena, pse po vran edhe këtë koment tjetër. Skalidë, mos tani nëse e vrosh në spital si zoj edhe kthena vet. Edhe ti po mbroj. E dyta, veç pak, veç pak, veç pak, veç pak. Veç pak. E dyta, falënderit, po. Se po hecim me qitë pomë. E dyta, shot, po. Nëse mu më pengojnë një vesh të tjena, zdu më rëmi vesh. Po mu më pengojnë me të po. A mu i me përmenë fjallën? Ica. Ica? A bërë? Po mundë, po mundë. A bërë me përmenë Ica? Po mundë. A bërë me përmenë. Shliraj. Njetë jënë, ku gjuhës jënë, like. Ja, ja, mas e shliraj. Organë është kë. Edhe pi qisoj, na ja fëmisë tonë me përmenë. Qumsh, like, qo është kjo pik tirë? Me qfarë i kina, mund se shme t'i përra. Sko lidhe me t'ka zukë për i kina, ani më shumë që njerë që rrimedian. Familja e, me familja ju t'i kejt nga shokë. Unë i kam edhe i kam shokë shumë t'mirë. Falere, e më gjenë kesh për këtë prej këtë në që eksitohën t'i po. Natët me luftu djemë që jenë me mentalitetet zero. Nuk mund është me luftu që mund është me verë që adush t'i po të këtë t'i përë. Me qitë nëshë. Mësë me qitë gjytë të hamam gjëksore. Nuk mund është se fabrika i kanë gjithë të të brendshme. Dine, a pa me fol? A pa vish pak shota, shota, vesh një pak. Vesh një pak. A pa me fol? Po, Gjule. Unë, shota kurar të unë, i thashtë ashtë shota, jam në këtë list. Qofë se jam, unë në gjem nuk muj me shku ndryshe përveç me top of the gym. Do të fitnesit. Por, kjo është drejta jam. Por, qofë se shumicës i pëngon një gjë e tilë, unë mendoj që ne bashka lak do të mu votu. Unë e kuptoj që është drejta liria e themele... Po, gjithve jo pëngon. Po, jo gjithve. Jo, vesh pak. A pa me vazhdu, bre, a pa me vazhdu. Vesh, respektoni. Kush do kofta, a i betë su ti. Po, jo me se je mese në 14 veta, unë s'do mu qunë me gjerë me ti po a gjokësat e tu, bre. Unë e kuptaj pa bërë, sa pa në në të nga shtë, drejta, shota, drejta gjithë kujna, po është mirë në bashkallak me fullë që ose i pengon. No, no, no. Come on. Kur jemi bashkallak, do të me mendu edhe këta janë meshkoj. Se bashkallak, a, se meshkoj, na do të me mendu që është mikojnë ta independent. Jo, na jena independent. Jo, mu së rëgojnë të. Nuk është qashtu. Faldini se është më të vërtet marrë.